por en verbala ka humbur jetën dhe në momentin e parë lajmërua i humbur, më pas u zbulua që ishte vrarë nga djali i tij dhe ishte hedhur në pusë bashkë me celularin. Djali i Enver Ballës, pra Esmerald Balla, është ai që po shihnit në foto. Sipas të dhënave deri tanishme, nota sqarojmë në studio, e ka kryer krimin për një shumë prej 75.000 euros që ndodheshin në këtë kasafort. Nxjerr pak kasafortin, lutem, që ndodheshin në këtë kasafort, e cila, ja, e, në këtë pjesë të shtëpisë, nxjerr dhe kasafortin konkretisht, që mendohet se kishte, si? Kasafortin. Kasafortin, pra, kush kasafortin? Kjo është pjesa e kasafortës, pra e cila ndodhej në shtëpinë e tij. Pretendohet që 75.000 euro mungonin këtë kasafort, dhe 75.000 euro u bën shkak për t'i marrë jetën babait. Un kam gjashtë ftuar dhe plus një hyrje drejt për drejtë, hyrje dalje në emision në pjesën e parë dhe një panel tjetër për çështjen në pjesën e dytë, për çështjen e mbetjeve toksike. Pra, që do ta trajtojmë pjesën e dytë. Në pjesën e parë të emisionit un kam gjashtë ftuar, duke nisur me Klodiana Lalën, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Suela Koçibelli, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Rashela Sheu, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Eugen Beci, ish prokuror, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Merin Maçi, gazetar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Pak minuta më pas do të jetë në studio, do vi, do ja përfimin e saj dhe do tulet për qëndruar në panel Leonida Proga, motra e Egli Progës, e cila u bë protagoniste e krijimit të gjithë situatës që çojmë pas në zbardhjen e ngjarjes. Po çfarë ka ndodhur konkretisht në Pogradec? Të lutem, më jep pak zerrën. Ky ishte premtimi që un kam bërë që ndatën, besoj duhet të jetë data aty, duhet të jetë diku në mes të në fillim të gjushtit. Ka një pikë pyetje të madhe në këtë çështje, të cilën unë do doja t'i japja një përgjigje. Ndaj, në emisionin e parë ose ndër emisionet e para, opinion, ne do thellojmë këtë çështje. Ndërkohë do bëjmë një hetim të plotë të gjithasaj. Pra, ishte ky premtim që ne sot po e plotësojmë, po e japim pjesën e parë të emisionit të parë opinion në sezonin e tij 28 kësaj vrasje, ndërkohë që kronika e vrasjes nuk po i rikthehem prapë se është e njohur për pjesën më të madhe të publikut, kakofonia mediatike po ashtu vlen që diskutohet, po cilat ishin pikpyetjet e ngjarjes, më nxirr të lutem pamjet e momentet e fundit të Egli Progës, materialin numër 8, lutem, 8-ën. Ky është momenti fundit, filmimi fundit i Egli Progës, babai i dy fëmijëve, i cili drejtohet drejt zonës pra kafes, ku më pas pati konfliktin dhe humbi jetën. Janë imazhet e fundit një babai prindit dy fëmijëve, që sikur se thash, ngjalli një reagim të jashtëzakonshëm në opinionin publik shqiptar, edhe në Pogradec shihni momentin e homazheve që bëhen për të, protesta dhe homazhe, nënta të lutem. Nënta. Pati një reagim të madh të opinionit publik për të ngjarje, do shohim pikpyetje se çfarë ndodhi realisht. Ndërkohë që pati një pretendim, edhe familja vet bëri vetëm një thirrje të dalë e vërteta. Më jep pak materialin numër 10, lutem. 10-a. Non, so, vetëm drejtësi, vetëm drejtësi, vetëm drejtësi të dalë e vërteta. Të dalë e vërteta. Të dalë e vërteta, vetëm kjo. Kaq. Ndërkohë, një video tjetër tregon një moment të largimit të personave të dyshuar nga vend ngjarja në pranit policisë. Në fakt, më jep pak 11-ën, 11-at lutem. Është ky moment, pra shihni një nga personat që pretendohet që ishte është personi këtu, po largohet ndërkohë që policia ka rrethuar vend ngjarjen, duken dhe gjurmët pranë makinës të shishës ujit që ai kishte në dorë, shihni. Pra këtu ka ndodhur ngjarja shfare pranë makinës e cila largohet në këtë moment. Nuk po i kthehem më problematikës si u raportuan media, versioni prokurisë dhe gjykatës, reagimi urgjencës, se ka një sër çështjesh që ndërthuren me njëra tjetrën, por praktikisht ajo që ka ndodhur me Egli Progën është ngjarje e rëndë. Në momentin e parë, në media u raportua si Gjobëni, unë do të tregoj si ndodhi, më pas rezultoi që nuk ishte në fakt e tillë, por gjithsesi, ti marrësh jetën e njeriu në çdo rrethan, çdo kush, çdo moment është e papranueshme, është jo njerëzore, është një standard që nuk ekziston askund në asnjë cep të globit. Unë do doja të kisha një prononcim të shkurtër, njëherë të kthehemi edhe njëherë tek çështja e Shënablashit dhe pastaj do të merrem me Egli Progën me gjitha. Merrin, çfarë ka ndodhur Shënablash? Atëherë vdekja e 62 vjeçarit Enver Balla fillimisht ka qenë një ngjarje e cila, ashtu si ngjarja e pak muajve më parë po në zonën e Shënavlashit, është denoncuar
në polici si një person... Shrasti dytë që prindrit vriten nga fëmijët një njëjtin fshat. Në të njëjtin fshat, po. Është denoncuar nga një prej fëmijëve të tij, pasi viktima ka 4 fëmijë, një djalë Esmerald Ballën, i cili është edhe sot nën akuzë si autori i asaj ngjarje, por dhe 3 fëmijë të tjerë, 2 djem dhe një vajzë në emigrim në Itali. Më datë 15 gusht, djali i shtëpisë, pra Esmerald Ballën, të lutem nxirr 14-15 në fotot e babait, pra viktimës dhe të autorit, po? I është drejtuar policisë Durrësit me një kallëzim ku ka pretenduar se jati i tij është larguar nga banesa më 13 gusht në shoqëritë të ti ka qënë dhe një zonjë të cilën a i nuk e njite dhe është larguar pa lën as një gjurëm dhe pa dhënë detaje për vëndin se ku është ku ka ikur. Që në momentet e para, nga denoncimi i ti, policia ka patur dyshime lidhur me atë se qëfar mund t'i kishtë ndodhur viktimës, në këtë rast e nverë balës, dhe me njëherë ka ngritur një grupë posaqe... Viktima ishe 62 vjeqarë. 62 vjeqarë, të dy babe birë merëshin me blektori, kishin një ferm të cilën e menagjonin, ku kishin një numër të konsiderueshëm baktish nga cilat kishin kryuar dhe të ardhura, me të cilave dhe vlera për 7.500.000 lekësh, për cilën autori pretendon se është marë nga jati i ti, dhe në momentet e para, policia ka bërë verifikimet e saj nëse personin fjalë, pra 62 vjeçari, kishte dalë jashtë territorit të vendit, ose jo, është bërë e mundur gjetja e pasaportës ti, kartës identitetit, edhe më pas ka vijuar të gjitha veprimet e saj hetimore për gjetjen e aparatit. Si arritën në... Ajo se çfarë ka çeduar në këtë ngjarje është në momentin që autorin këtë rast, Esmerald Balla, ka kryer kallëzimin e tij, me një herë ka vënë në djeni vlezrit dhe të motrën e tij për këtë ngjarje. Vetëm disa ditë më pas, në një prej celularëve të vëllait, i cili ka mbërritur me një herë nga Italia, ka mbërritur një mesazh në rrjetin social Instagram, ku një profil me foton e një vajze i shkruan një mesazh me përmbajtje ku thuhet se Enver Balla është larguar me vajzën në fjalë, pra predispozuar se shkruan të një vajzë, dhe të dy së bashku ishin në një lidhje, tashmë ato prisin një fëmijë nga marrëdhënia që kishin dhe ishin larguar me pushime, kështu që mos kërkonin më për të atin e tyre, pasi nuk ishte asnjë mundësi që ai të kthehej. Nga ky moment policia ka shtuar dyshimet e saj se kjo ngjarje mund të lidhej me një krim në familje. Dhe me njëherë është bërë mundur nga strukturat hetimore të policisë Durrësit të dërgimi i IP-s së llogarisë në Instagram që kishte dërguar mesazhin tek djali dhe ka rezultuar që kjo IP ka qenë me login në Shqipëri dhe konkretisht në zonën e Shënavlashit. Mbi këto dyshime janë ushtruar kontrole të shumta dhe më datë 3 shtator është rimarë në pyetje, pasi ka marrë disa ditë të ko edhe ekspertiza kibernetike që është ushtruar dhe është marrë sërish në pyetje ku hetuesi tashmë e kanë pyetur 30 vjeçarin me bindjen se ai ishte autori i kësaj ngjarje. Fillimisht ai e ka mohuar diçka të tillë. Pastaj ai tregoi që ishte. Nuk ka treguar diçka të tillë, por policia çfarë ka bërë? Ka marrë telefonin e tij, i ka kërkuar ta hap atë dhe në galerin e fotove ku janë opsioni i fotove të cilat janë fshirë, por të cilat të telefoni ruan për një kohë përcaktuar, kanë gjetur disa screenshot-e mes të cilave dhe disa llogari në Instagram ku rezultonte të ishte edhe llogaria që i kishte çuar të vllajit të tij këtë mesazh. Gjithashtu, nga kyçja e kamerave të sigurisë në banesë ka rezultuar se ato nuk punonin, por ishin hapur vetëm ditët e para të muajit shtator, që kanë ngritur dyshimet se këtu fshihej diçka. Gjithashtu janë fshirë edhe të gjitha thirrjet nga telefoni që ka kryer ai përpara datës 14 gusht. Autori në këtë rast zotëronte një telefon Samsung i cili ka një memorie më të zgjeruar se telefonat e tjerë dhe memorizojnë çdo kontakt edhe gati një vit më parë dhe ishin fshirë prej tij dhe përballë këtyre të dhënave të përftuara ai ka rrëfyer se e ka kryer këtë ngjarje pasi kishte dyshime se jati i tij kishte marrë një shumë konsiderueshme. E pranoi vetë. Po, e pranoi. Ai çoi tek vendi? Ai ka shprehur gatishmërinë për të çuar tek vendi ku ka hedhur armën e më pas se ku ka kryer krimin, një stan në rreth 1 kilometër nga stani i tyre, pra që ndodhet në afërsi të banesës dhe që e ka fshehur në një pusht të një bashkëpunimi. Ka qenë në bashkëpunim me dikë tjetër? Ai nuk e ka pranuar faktin që ka qenë në bashkëpunim, fillimisht ka pohuar se pasi ka kryer vrasjen e ka qelluar vetëm një herë në një konflikt që kanë patur pikërisht për shumën e parave, por nga ekspertiza ka rezultuar se ka dy goditje marrëm zjarri një në kokë
pas kokë dhe një në pjesën e shpinës, pra të dy plumbat kanë qenë në pjesën e pasme të viktimës dhe më pas ka pohuar se e ka çuar me makinën që ato zotronin në pusin e një bashkëshatari. Shkaku kryesor kush ishte? Shkaku është shuma e parave që pretendon, rreth 75 milion lek dhe ky fakt sipas tij është vënë në re, pra pretendimi që ai ka se këto para janë marrë nga kasaforta nga jati i tij, është vënë në re në momentin që 30 vjeçari do kryente një pagesë për ndërtimin e një banese ku ai do të jetonte së bashku me gruan dhe dy fëmijët e tij, po në afërsi të vendit ku ka ku është regjistruar ngjarja. Por ndonse policia ka arritur të shkojë edhe në gjurmët e një personi tjetër që tashmë është arrestuar. Mandir dhe foton e bashkëpunëtorit, lutem, po, se jam bashkë një foto, po. Po, është një foto e cila është bërë vetëm disa ditë ja, pas ngjarjes, është gjetur edhe kjo foto. Autori është i pari, ëh? Po, autori është i pari dhe Edison Braja është bashkëpunëtori i tij. Në fakt, ky person në deklarimet e tij ndonse autori rrëfen se ai nuk ka qenë prezent në momentin që është kryer ngjarja, në deklarimet e tij ai pohon se ka qenë në një distancë rreth 10 metra dhe pas arrestimit policia i ka gjetur atit një shumë për rreth 150.000 lekësh, por dyshohet se kjo shumë është dhënë nga 30 vjeçari Edison për ta ndihmuar në këtë krim dhe po shihet mundësia nëse veprimet e tij lidhen me të vërtetë me veprimet të cilat janë pra deri tani mendohet që është bërë për 75.000 euro të gjitha? Po, e gjitha është bërë për 75.000 euro, pa pra, e ka vrarë babain se ai nuk i jepte 75.000 euro apo si? Atëre enigma dhe pikpyetja që ka në këtë moment e policia e Durrësit lidhet vetëm me mënyrën se si këto para janë marrë, nëse janë marrë nga viktima, pra 62 vjeçarin verbala, siç është dhe pretendimi i vet autorit, apo janë para të cilat janë marrë nga autori dhe më pas ka krijuar një konflikt mes babe birë që ka mund këtë prodhuar edhe këtë ngjarje. Por, ky kontradikt dhe ky dyshimi policisë lidhet me faktin se në momentet e parë në deklarimet e ti, vetë 30 vjeçari ka pohuar se çelësin e kasafortës se mbante i ati i ti, i cili ishte larguar së bashku me parat që gjendeshin në shtëpi për pare se të zbardhe e gjithë dinamika. Doko sa i takon armës krimit, dyshimet e policisë janë se arma i përkiste viktimës, është një person i cili në të shkuarën është arrestuar po për armbajtje paleje dhe me këtë armë paktën rrëfehet edhe në një pjesë të deklarimit. Ka humbur dhe jetën, ka humbur dhe jetën dhe është një armë e cila i biri pohon se e ka marrë në momentet që ka qenë duke u konfliktuar fizikisht me tatin.